Në bazë të ligjit nr. 04 për 09, ligji për personat të verbër, neni 6, lirin nga taksat letatimi, për e cëtoj ligjin, personat të verbër lirohen nga çdo lloj taksave tatimi të drejt për drejt. Në rast vetë punësimi, ata lirohen nga çdo detyrim fiskal, ndërsa në rast se zhvillojnë veprimtari si persona juridik, ata gëzojnë lehtësira tatimore të se të realizojnë si pas ligjeve në fuqi. Po ashtu të drejtat janë specifikuara në kodin doganor dhe të aksizave në Kosovë, pra në kodin numër 03, thyë për L109, tek dispozitat të përgjithshme, respektivisht në nënet 75, 76, 77 dhe 78. Pyetja. Kohëve të fundit, personalisht jam informuar nga shumë qytetarë të verbër, që nuk mund të bëjnë importin automjeteve dhe veturave të tyre, nga sa ato blokohen në dogana me muaj. Pse nuk aplikohen dispozitat ligjore për këtë grup të cenuar të popullatës dhe më keq, pse ato aplikohen në mënyrë selektive për disa po e për disa jo. Faleminderit.